Ministria e Mjedisit shpall planin kombëtar të gjelbërimit të vendit. 20.200.000 pemë do të mbillen brenda 3 viteve. Një faturë të lartë ndaj Mjedisit, ministri Blendi Klosu vendosi bizneseve që deri tani kanë fituar duke dëmtuar ambientin. Rreth 7 milion pemë do të blihen dhe mbillen nga kompanitë dhe bizneset, e përcaktuara tashmë nga ministria. Do të kërkojmë efortë. E tashmë jemi në koalicion të jashtëzakonshëm me kryetarët e bashkive për të realizuar shlyerjen e këtij detyrimi pa asnjë tolerancë. E pashtu, kemi folur me shumë nga këto biznes, të cilët janë gatshme të shlyerin këtë detyrim, pasi e ndjejnë që është detyrim i cili i bën mirë të tërëve. Vetëm brenda këtij viti, ministria do të vërë në dispozicion të bashkive 1 milion pemë, të cilat do të mbillen kryesisht rreth shkollave. Paralelisht me këtë proces, Ministria e Mjedisit ka nisur hartimin e inventarit digital të pyjeve, dokument që do t'jap informacion për fondin në tërësi dhe gjendjen e pyjeve në mbarvendin.